transmetohen nga Ebu Hurajra radiallahu anhu. Ka dëgjuar pejgamberin alayhi salatu wassalam duke thënë: Nuk i lejohet besimtarit që të praktikojë vllahun e vet më shumë se 3 ditë. Ai që nuk i flet vllahut të tij më shumë se 3 ditë, dhe nëse vdes, po të hyjë në zjarr. Selam Në çdo vend kur të takoj Se selamin Nuk ma kthen Pse ti rrugën po e ndron Sa herë thret Muhammed jam Se ti thirin se mde gjo Sa gëzimi ishte për mua Bash me mune sa mte sho Ja Allah, ja Allah Drejtoj zemrat ja Rabi Ja Allah, ja Allah Se Kam zim Ja Allah, ja Allah Drejtoj zemrat ja Rabbi Ja Allah, ja Allah Se zemrat na kam zim Se lëndohëm për çdo ditë Mos trokasin dyren tona Vllau, vllau nuk e prit Unë e di se do të pëndohesh Kur atëherë do të mbyllen sy Drejtoj zemrat ja Rabbi Ja Allah, ja Allah Se Allah kam zim Ja Allah, ja Allah Drejtoj zemrat ja Rabbi Ja Allah, ja Allah Se zemrat na kam zim